E kemi ne gjithsekush një fidan në dorë? Profeti thëtë çdo njeri që Zoti do të e ka kriju, kuptimin e hadithit, ja ka dhënë atë talentin ose thjesht ato për cilën është i prim. Por njeri duhet me lyp dhe me gjetë atë dhunti që Zoti ja ka dhënë. Çështja tjetër, ajo çka na duhet mos me harru. Gjithë secili jemi përgjegjës për ndryshimin e aktualitetit, pa marrë parasysh pozitës. Për këtë arsye thot pejgamberi sa çdo njeri do të jep llogari për ato që ju ka dhënë për kujdesi. Nëse se ki për kujdesi popullin, e kam fjalën se si udhëhes shtetit, atëherë për shembull udhëhesi ndonjë institucioni, nëse si në institucion atëherë je zoti i shtëpisë. Mos kofsh zoti i shtëpisë, je zoti vetvesë. Do thotë pa llogari nuk mundesh me dalë. Për këtë arsye secili duhet me këshyr ato që ka përgjegjësi, a është të punu për me ndryshu. Pejgamberi sa jo se ka arrit për 23 vjet mrekulli me bo që me ndryshu atë gjendje. Po ai ka arrit që çat shpresën në zemrat e njerëzve me ngjall edhe me i bo që me punu pozitivisht. Se do thotë nëse flasim për shpresën si mrekulli që duhet me ekzistuar dhe ajo duhet më na mbajt pa lëviz, kjo është realisht keq kuptim. Po, keq kuptim. I shpresës edhe i fesë. Po duhet me kuptu që do thotë duhet me lëviz secili prej neve. Duhet me shëru problemin. Nuk bëhet zgjidhja e problemeve të ikë pe problemin.